Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'd. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshiruesit, falënderojmë Allahun, Zotin, Krijuesin e botrave, mirësitë dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dashurin e Tij dhe të dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alejhi wa sellem, si dhe mbi të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e Tij deri në Ditën e Kiametit. Allahut i lutemi me emrat e Tij të bukur, me atributet e Tij të larta të na dhurojë dije të dobishme, të na mundësojë vepra të mira, sa të jemi gjallë të na furnizojë me furnizim të pastër dhe hallall. Zotit i lutem që të na njohë me të vërtetën dhe të na bëjë pasues të vërtetës mbasi ta njohim dhe të na bëjë të njohës të pavërtetës dhe të na largojë nga pa e vërteta mbasi ta njohim. Pa humbur kohë po fillojmë me pyetjet të cilat kanë ardhur dhe i kemi të rezervuara. Ka ardhur kjo pyetja, shpresoj që të kapet, e parë. Cili është gjykimi thotë për këto sepse i bën një hoxhë në Shkodër. Kështu është pyetja. Pra ça bën ky zotnia ka libra të vjetër, E gris nga i faqe për ditë edhe ua rras njerëzve si nuska. Ky hoxha që bën kështu gjonash duhet denoncu dhe unë do të sugjeroja që denoncimi të shkojë tek Myftinia e Shkodrës në mënyrë që t'i tregohet vendi këtij njeriu dhe të merren masat sepse nuk mund të ketë hoxhallarë të tillë domethënë manipulues dhe mashtrus. Këta janë njerëz të cilët abuzojnë me injorancën e popullit edhe domethënë lozin. Kështu që këta njerëz duhen denoncuar e meqë këtu thotë Shkodër të shkohet tek hoxha Muhamet Sytari myftiu edhe besoj se do i tregohet vendi një situate të tillë pasi hoxha ka eksperiencë goxha interesante me këtë lloj kategorie njerëzish. Jam me aftësi të kufizuara dhe kam diagnozë të rëndë multiple sclerosis dhe më pengon shumë drita e diellit. Mirëpo kam dëgju një hoxhë që thoshte se ata persona që i pengon drita e diellit janë të prekur nga djalli. La haule wa la kuvvete illa billah. S'është e vërtetë një gjë e tillë, nuk ka lidhje fare. Mund të jetë ndonjë lloj sëmundje, ndonjë lloj problematike me shikimin, që njeriu nuk duron dot dritën e diellit. Çfarë problemi ka? Ku është, çfarë lidhje ka kjo me djallin? Po ky, ky këtij hoxhës më duket se ju paska fut djalli edhe flet kot më kot. Edhe kjo faktikisht është mirë që të publikohet. Bëhet fjalë për një faqe të cilën e kanë xhemati Ahmedia, pra është një xhemat që ne kemi denoncuar prej kohësh si një xhemat jo besimtar musliman, pra s'kanë lidhje me Islamin. Ata mund të jenë çdo lloj gjëje, përveç se musliman nuk janë. Dhe njerëzit, për shembull, klikojnë për ndonjë pyetje për Islamin dhe ata kanë azhornuar aq mirë situatën në Google, saqë çdo pyetje që bëhet për Islamin, për Kuranin, për kohët e namazit, për iftarët, përgjigja e parë del e tyre. Dhe kjo tregon dobësinë tonë dhe zgjuarsinë dhe shkathtësinë e tyre. Vëllezërve muslimanë ju rroftë që ka IT me mijëra e specialista kompjuterash me qindra mijëra, futu apliko tani në Google, përgjigja e parë Xhemati Musliman Ahmedia, pra janë qafira, përgjigja e të cilëve ty të del e para në Google, kur ti googlon. Kështu që vëllezërit që kanë IT e që kanë Shkenca kompjuterike le t'i bijnë qemones e të kënaqen sepse ua kanë mor ua kanë mor si i thuhet ajo ë ua kanë marrë në kthesë dhe e kanë obligim të gjithë ta çunat vëllezërit dhe kanë për obligim që të punojnë te kjo pjesë në mënyrë që kur të gugullohet mos të dalin ata të parët faqe jo besimtarësh faqe qafirash dalin të parat si përgjigje islamike në Google. Kjo është fatkeqësi dhe është obligim për mu si hoxhë, për ju si xhemat, për gjithë ne t'i japim një zgjidhje këtij muhabeti. Atëherë kjo faqja, xhemati musliman Ahmedia thotë, A është i mundur komunikimi me të vdekurit? Dhe thotë që Zoti mund t'ia lejojë ndonjërit prej njerëzve që të komunikojë me vdekurit, madje thotë një herë themeluesi i xhematit musliman Ahmedia, pra ai kryeqafiri i themelimit të këtij sekti, ka ndalu thotë në Hoshiorapur, atje thotë zbriti nga karroca dhe ka fillu tregoj ato prrallat me të vdekurit. Fatkeqësia më e madhe e situatës është se sërish në një hadith të Muslimit tregohet dhe përmend mrekullinë e Profetit alejhi selam që ka fol dhe i ka thirr të vdekurve. Subhanallah. Mrekullia që i është dhënë Profetit alejhi salatu selam dhe ky zotnia themeluesi i këtij sekti, ai që me nder jush ka vdek prej malarjes më halet, që e zuni mallkimi, kur boni mallkimin me atë dijetarin e asaj kohe, Thenaullahu Hindi, e krahason veten me Profetin alejhi salatu selam. Thotë përderisa Profeti alejhi selam ka komuniku me të vdekurit, që edhe lala jot komunikoj me të vdekurit. Sepse ky pretendon ose pretendonte se ka qenë two in one, dy në një, Mehdiu, Mesia e shkrirë në Ahmed Gulam Kadiani. Ai pretendonte se është Mesia dhe pretendonte se është Mehdiu. Po vdiq më halet i shkreti. Vdiq prej barkut, e zuni mallkimi, e zuni malarja. Prandaj ju bëj thirrje vëllezër dhe motra mos klikoni në këtë faqe, në faqen e tyre, sepse nuk janë feja jonë. Nuk janë feja jonë, kujdes. Ikameti sabafit ka për qëllim sabahun, do të jetë ndonjë dialekt, ndonjë lloj leximi. A është i njëjtë si ikametet e tjerave namaze? Po, njësoj, s'ka asnjë lloj dallimi, hiç. Vallë, a mundet që femrat të falen pa çorape? Mundet. Nëse janë të mbuluara, pra kanë vesh diçka sipër, pra që i mbulon edhe këmbët, nuk është kusht patjetër të kenë çorapet. A e ka ndaluar Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem mbajtjen e unazave në tre gishtat e parë dhe a vlen kjo për të dyja gjinitë? Në gishtin tregues ka ndaluar që të mbahet unazë. Tani ka dalë një modë e re që ka dalë moda e makinës së dhikrit. Dhe moda e makinës dhikrit vihet këtu. Edhe vllai pa u lodh sa u bon kaq. Nuk bon në gishtin tregues. Ka ndaluar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që të vendoset unazë në gishtin tregues. Dhe kjo vlen për të dyja gjinitë. Ndërsa në gishtat e tjerë, le, në gishtat e tjerë lejohet për femrat. Lejohet për femrat, po ka dijetarë që thonë që në gishtat e tjerë, njësh, dysh, tresh, mund të lejohet dhe për meshkujt. Ka mendim. Po në gishtin tregues është e ndaluar. Në gishtin tregues është e ndaluar, prandaj edhe ai dhikërtori ose dhikër llogaribërësi ose llogaribërësi i dhikrit nuk duhet vendoset në gishtin tregues. Po ku ta vej, tha njoni. Thash veje ku të dush, s'më intereson kjo pjesë. Veje ke huna. Na ka dhe këto tik, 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 për dhikër. Një i afërm imi ka një biznes të tij dhe dëshiron të postojë ulje për Black Friday. Jo, ne muslimanët nuk kemi Black Friday. Ne kemi White Friday. Xhumaja në Islam është vetëm se e bardhë, mrekulli, bekim. Në Islam nuk ka xhuma të zezë, as nuk na lejohet neve të besojmë, as të festojmë, as të bëjmë skaunte, pra ulje e kështu me radhë. As reklama. Po mirë, a mund të përfitojmë? Po, lejohet me përfitu nga rasti. Shef reklamën ti atë edhe futesh përfiton nga uljet që mund të ketë. Nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht. Ama që ti ta reklamosh një gjë të tillë. Nuk lejohet, sepse ne kemi xhumat e bardha. Pastaj ne nuk besojmë se Jezu Krishti, Isa alejhi selam është kryqëzu. Për ne nuk është e zezë, për ne është e bardhë. Ne themi bel rafa'ahu Allahu ilej, Zoti e ngriti lart. Ju që thoni e kanë kryqëzu, për ju është e zezë, kurse për ne është e bardhë, sepse themi është dita e mrekullisë. Allahu e ngriti mbi mbi qiell, pra e ngriti lart dhe e ruajti Zoti nga kurthi që deshën ta vrasin. Besimi i muslimanëve. Shkurt, s'bën. E humbëm një fëmijë në muajin e tetë, a bëhet kurban në këto raste kur fëmija nuk lind i gjallë? Patjetër që po. Fëmija edhe pse nuk ka lindur i gjallë, po ka lind mbas muajit të katërt, bëhet për të kurban si me qenë i madh. U bë tre muaj që nuk fal namaz, sepse këta të familjes time shkojnë dhe fryjnë nyja në familjen me familjen më imponojnë ai nuk mund ta bind që mos shkoj tek ai edhe pse është shirk. Ata shkruajnë dhe fryjnë nyja. Tani çfarë lidhje ka kjo që ti s'fal namaz? Le të bëjnë ato çfarë dojnë. Ato të fryjnë nyja, të fryjnë litar, të fryjnë thasë, të fryjnë, të fryjnë kavanoza, poça. Ti vazhdo fal namaz. S'fal namaz thotë se këto fryjnë nyja. Po çfarë lidhje ka? Falu. S'ka, nuk të pengon kush nga falja, nuk ka magji që e pengon njeriun nga namazi. S'ka lidhje që e pengon njeriun nga namazi. A, mund të ketë vështirësi, mund të ketë siklete, ashtu falu. Me vështirësi, me siklete, ul, shtri, anash, majtas, djathtas. Namazi nuk lihet. Përderisa je musliman, as s'duhet shkojë ndër mend njëherë kjo lloj gjëje. Sa duhen fërkuar dhëmbët me këtë lëngun e gje... Ah, çfarë është për djerë? Bismillahirrahmanirrahim. Hajde. Doja të dija nga ana fetare se në përgjithësi fëmijëve kur janë bebe të porsalindura kur mbushin 12 ditë ose 40 ditë a duhen fërkuar dhëmbët e bebeve pak sa për shije me suprat që hajmë ne në mënyrë që fëmija kur të rritet t'i ketë të njohura këto shije. Po ku ka dhoma i herë 6 mujsh? S'e di, kjo kthehet, këtu, këtu duhet me pyet specialistin, nuk marr vesh nga kjo pjesë. Nëse mjekët ë pediatër quhen, pediatër, këta që merren me me bebat. Nëse mjekët pediatër thonë që kjo është gjë e mirë dhe ndikoka për të fiksu fëmija shijet dhe aromat e suprave, Le ta thotë doktori këtë gjë. Jo hoxha, ku merr vesh hoxha nga kuliran, kul, kulinaria. S'marrim vesh ne nga gatimet e këto gjëra. Kështu që Allahu e lehtësoftë. Disa pakistanezë kanë blerë një godinë në Angli dhe duan ta bëjnë xhami dhe më kanë ofruar edhe mua punë në të. Mirëpo kam dëgjuar se ata janë sufista. A më lejohet që të punoj tek ata? Lejohet. Lejohet. Lejohet edhe pse janë sufista, lejohet me punu. Ne po themi lejohet me punu ke qafirat, e jo mo ke ke, ke sufistat që janë musliman. Puno vëlla ke musliman, s'ka problem. A kam për obligim t'i ushqej dhe t'ju jap të pinë ujë pllumbat që vinë në ballkon të egër? A kam gjynah në qoftë se nuk u nxjerr ushqim në ballkon ose nuk i ushqej? Jo, qoftë se i ushqen, Zoti ta shpërbleftë. Qoftë se nuk i ushqen, s'ke asnjë lloj obligimi ndaj pllumbave të egjër. A lejohet të banoj në një banesë që blehet me kredi? Unë jam prag fejese dhe prindërit duan që të ma bëjnë këtë dhuratë. Allahu i shpërbleftë. Merre. Në rregull je ti. Po ato ta marrin me kredi. Po ç'po thua ty? A do të bëj dhuratë i shtëpi? Zoti i shpërbleftë. Ç'ke më vëlla? Elhamdulillah. Po, bota po shkon 30 vjet pa shtëpi. Ato du me ta bo dhuratë, po ato e morin kështu ashtu. Kështu e ty vëlla. Elhamdulillah që po ta morin, po ta bëjnë dhuratë. Ç'po duhet? Rri rahat. Thuaj Zot udhëzoji në islam, po masi të morin shtëpinë. O Allah, thuaj, udhëzoji në islam, masi të ma blejnë shpinë, ma japin, që mos të kenë gjynah, pastaj pranojnë islamin, edhe ti e bo me shpi, edhe ato bëhen musliman, edhe elhamdulillah, dalin gjithë mirë. o Zot na fal, elhamdulillah. E rëndësishme, nëse ta bëjnë dhuratë, je në rregull. Pavarësisht se si e marrin ato shpinë, ti je. Mashallah. Allah na fal. Desha të di diçka kur të lëviz qepalla e syrit. A do të thotë gjë sepse na kanë thënë që është një isharet nga Zoti se do të ndodhi diçka. E ç'na ka gjetë elhamdulillah. Po ka i gjejnë këta gjona më vlla elhamdulillah. Ke parasysh kur lun syni që lun? A është çështje nervore, nuk ka lidhje fare me isharete. Isharet çfarë do të thotë shqip? Shenjë. Mos është vallë kjo ndonjë shenjë? S'ka lidhje fare me shenjat e pikësimit. S'ka lidhje fare. Nuk lejohet me fol pa ngrit dorën. Kam humbur, kam humbur mamin thot para 3 vjetëve, do të thotë ka ndru jetë dhe bëj një pyetje, kur të vdes a do të takohem me mamin dhe s'më ka dhënë askush përgjigje. Po si të pyetsh injorantët, s'të japin dot përgjigje. Në Islam ka përgjigje. Njerëzit besimtarë do të takohen me njëri tjetrin. Nëse njerëzit vdesin si jo besimtarë, s'ka mo takime. Ama në qoftë se vdes si besimtare dhe nëna jote ka ndru jetë si besimtare, patjetër që do të ketë takim. Madje, mas vdekjes menjëherë, takohet shpirti me shpirtin. Mas vdekjes, shpirtrat e besimtarëve takohen. Dua të di a lejohet sushi në Islam të përdoret, pasi që e kuptova rreth procesit të përgatitjes së orizit, orizi duhesh orizi duheshka duheshka. Të lutem regjistroje në fjalorin e ri që do të po do të botohet të al gjuhës shqipe, ky i riu që do të dali. Orizi duheshka. Po duhet o burrë, duhet, duhet të qëndrojë, duheshka të qëndrojë disa orë në alkool. Kush e tha këtë more? Ku, ku është ky sushi që duhet rri në alkool? Mos lexoni, mos lexoni çdo gjë që ju paraqitet përpara. Sushi përgatitet me oriz normal, s'ka lidhje me alkoolin, se na na e bot morrin me diabet na e bot, na e çut në spital, ja keni çu diabetin mbi pesën. Diabeti 800 morrit me këto muhabete. Thotë orizi i sushit duhet të rrijë ka disa orë në alkool. Kush e tha këtë më? Nga e gjetën më vëlla? Hej zoti i madh, elhamdulillah. Po s'ka lidhje, nuk ka lidhje. Stresi zero, a sushi kënaqu. A bën ta bëjmë dhikrin e darkës pasi hyn jacia dhe të mëngjesit nga ora 9-10? Hajër inshallah. Hajër, hajër. Aman vetëm boje. Se kështu si e ke nis do të na bësh nga dreka javën tjetër. A bën me bo dhikrin e mëngjesit nga dreka edhe dhikrin e darkës mas mesit të natës. Dhikri i mëngjesit bëhet mas sabahut derisa të lindi dielli dhe dhikri i darkës bëhet mas ikindie derisa të perëndojë dielli. Në raste të veçanta mund ta kalojë edhe mas akshomit edhe mas lindjes diellit. Nga ora 9:10 që t'i mbaroj një herë gjumin t'i jap hakun shtratit, kur çohem 9:10 i fus një dhikër, ene selam alejkum, alejkum selam. Edhe në darkë t'i mbaroj të gjitha punët, fal dhe jacinë i fus një dhikër. Alhamdulillah. Jetoj në Tiranë, por kam shtëpi edhe në Kukës dhe shkoj herë pas here atje një ose dy javë. A i kam lehtësimet e udhëtarit? Hiç, as në Tiranë, as në Kukës. Jashtë Tiranës dhe jashtë Kukësit quhesh udhëtar. Sa të fusësh komët në Tiranë, Venali, sa të fusësh komët ke ura e re e Kukësit, Venali. Sa të kalojsh urën, udhëtar. Sa të futesh në urë, Venali. Sa të kalojsh Morinën, udhëtar. Sa të futesh në Morinë, Venali. Sa të futesh ke qafa e Kasharit, Tiranë. Sa të kalojsh qafën e Kasharit, udhëtar. Venali. Pra, kur e kalon Venali, kur futesh Kashari këndej, qafë Kashari këndej, je Venali. E sa siklet. Me kë ka lidhje gjaku më të afërt fëmija? Kjo është pyetje. Kjo është pyetje. Kape çik. Kapi që regjistroje fort këtë. Me ka me kë ka lidhje gjaku më të afërt fëmija? Me njerëzit e nënës apo me njerëzit e babës? I ka zgjidh të gjitha hallet, të gjitha problemet i ka ezauru. Tani ka ngel edhe ky problem, me kë është më afër? Alhamdulillah. Si thoni jo vëllezër, me kë është më afër? Varet se për çfarë. Po qe puna për gjak dhe për trashëgimi dhe për të la borxhet, është nga krahu i babës. Po qe puna për dhimbshuri, po qe puna për është nga krahu i nonës. Gjithsecili ka pozicionin e vet. A lejohet të falet xhuma e dytë kur nuk mund të kapim të parën? Po, nuk ka asnjë lloj problemi nëse organizohet xhuma e dytë diku ose në të njëjtën xhami, lejohet që ta falim xhuman e dytë. A lejohet të agjërohet ditë e premte nëse i qëllon një nga ditët e bardha? Lejohet. A muj me marr abdes me priteza transparente? Ka për qëllim protezat, këto që vihen ke dhëmbë. Duke pas parasysh faktin që nuk lagen dhëmbët, jo s'bën. Duhet me i heq. Përveç se nëse ka vështirësi të madhe, s'ka gjë. Përndryshe, duhet me i heq. Nëse familja nuk pajtohen të martohemi shkaku se kemi diferencë në vite, mos i tregoni. Pse i tregon ti që keni diferencë? Pse i tregon ti që nusja është më e madhe se sa unë? Për shembull, pse i tregon? Mos i trego. Pëlqe, prezantoje. Kur të bi muhabeti moshës thuaj, ah, si jeni, jeni mirë, si i keni nga shtëpia? E ne kaloje këtë fazë. Kur ti e di që këta njerëz kapen për gjona që nuk janë të sakta, ç'duhet? Tani ç'duhet sa vjeç është? A e do çuni gocën dhe goca çunin? Po. A ka ndonjë problem? Kështu s'ka asnjë lloj problemi, mangësie problemi. Jo po si mund të jetë nusja më e madhe, po ç'e ke ti më vëlla, s'po martohesh ti, po martohet çuni. Jo, po po s'dan mendimin dhe këto s'quhet. Ose mund të jetë çuni për shembull më i madh, shumë. Qëllon valla. Mund të jetë 3 vjet më i madh. Mund të jetë 4 vjet, 5 vjet. Mund të jetë 8 vjet. Çfarë problemi ka? 10 vjet. Çfarë problemi ka? A ranë dakord? A janë në përputhje me njëri tjetrin dhe Kanë gjetë njëri tjetrin e ku di unë etj etj me fe tamam me besim tamam ku është problemi kështu që hajër inshallah po s'kanë të drejtë fetarisht familjet të ndalojnë çiftin të martohet për shkak të moshës s'kanë të drejtë nëse marrin shembull islamin pejgamberi sa sa vjeç ishte dhe sa vjeç ishte Hadixhja Pejgamberi sa selam sa vjeç ishte dhe sa vjeç ishte Aishja. Mbaroi historia. Po këto njerëz e duan Islamin simas qejfit. E duan Islamin simas mides. Po jo mor zotni, Islami nuk ka për t'u përshtat mides askujt. Ti po, mund të thush që unë kam qejf që ti je kështu orienton fëmin tat. Okej, bravo të qoftë. Mund ta orientosh ti fëmin. Po jo që ta ndalosh. A lejohet ta shesim veshkën vetëm për fitime ekonomike? Jo, nuk lejohet në Islam, absolutisht, sepse trupi është amanet, është amanet, është ta ka dhënë Zoti në përdorim dhe nuk është pronë që ti të fillosh të shesësh organet. Sot shet veshkën, nesër shet synin, pasnesër shet veshin dhe na del gjysma gjel. S'lejohet fetarisht, haram. Kam një motër që kam filluar të mësoj Kur'an, mirëpo po më thojnë se po lexon dhe nuk po kupton, për këtë arsye ndërprite. Mos i ngjo këta njerëz që flasin me injorancë, mos i dëgjo. Mos i dëgjo larg këtyre, larg se këta të ndotin ambientin e besimit, ta bëjnë pis. Herë mbas here postoj në Facebook thënie të cilat mua më pëlqejnë dhe më bëjnë përshtypje dhe ndonjëherë ka pas edhe nga këta të cilët ju thonë sufista. A ka problem qofse postoj? Qofse thënia është e saktë, çfarë problemi ka? Asnjë lloj problemi s'ka. Asnjë lloj problemi nuk ka. Babai më ka ndruar jetë dhe shpesh shkoj te varrezat dhe bëj dua, por dikush më ka thënë se nuk bën të shkosh tek varri i babait, sepse ai tashmë është i vdekur. Duhet të jetë komunist ky. Komunistat thonë, a ka vdek? Le, tani i gjallmi me të gjallmit, i vdekmi me të vdekmit. Kurse në Islam nuk është kështu. Në Islam kur e viziton të vdekurin dhe i jep selam, thotë Abdullah ibn Abbasi radiallahu anhu, ai e ndjen selamin e të gjallit dhe ia kthen selamin. Mos shko thotë ke baba se ai tashmë është i vdekur. Po po pse po pse është i vdekur, pra po e vizitoj. Kështu që poshtë komunizmi. A bon një pyetje me më kallxu kam pas zinxhir në qafë pra zinxhir ka për qëllim me lir me lir Florini ka pas zinxhir me lir Florini po u kput zinxhiri thot e lira më ka ra në tokë shka kish mujt me u kon asigjo mo është kput ka ra në tokë është dobësu. Ka ardhë një moment që është dobësu li, ai zinxhiri, u këput edhe ka, la, ka ra lira në tokë. Stresi zero, fare, hiç asigjo, çka mund me u kanë, hiç më asigjo s'është, asigjo hiç fare, hiç, hiç. Më vin mendime të këqija e kjo po shkakton shumë shqetësim. Kur fali namaz po dhe jashtë namazit, kur bëj dhikr më vin mendime njerëz e gjëra kinse e këta po i adhuron shejtani. Ngacmimet dhe vesveset shejtanit. Hiç mos e vrit mendjen fare. Kur të vin këto mendime qesh. A'udhu billahi min shejtanir rajim edhe. Amentu billah kam besuar në Allahun kaq. Thjesht shejtani kur e humb betejën me një njeri e ngacmon me këto lloj gjanash. Kur shejtani e ka humbur betejën me një njeri e ngacmon me mendime të tilla. Kështu që mos e vrit mendjen je në rregull. Stresi zero. Punoj si pastruese dhe më duhet të punoj dhe në shtëpi ku ka qen Dhe ato qen rrinë gjithanej, në divan e gjithanej. A është e vërtetë se melekët nuk futen? E vërtetë është që s'futen melekët, po s'punë ke ti, ti puno, pastro, ik në shtëpi tate. S'futen melekë ke shtëpia atyne, po me ty s'kan punë, në rregull je ti. Desha të pyes për emrin Lis. Lis, lejohet Lis. Është dru, druni i lisit. Ë lis, për bir. S'ka asnjë lloj problemi, lis është okej. Dru, dushk, carac, frashër. A dini që është një lloj druri që e ka emrin frashër? Kena pas bo llastiqe me, me, me frashrin. E harkojshim, e futshim në zjarr edhe tak, edhe dashi se unë unë bojsha si specialist i midhjes dhe i peshkut, unë e shifsha nga, nga larg. Kohët e fundit na ka ndodhur diçka e çuditshme, kur dal nga shtëpia dhe nisem për të ikur, unë nuk marr çelës me vete dhe u bo dy-tre herë që çelësi me të cilin mbyllim portën në mënyrë të pashpjegueshme bie afër meje. Theksoj çelësin që e mbyllim portën është shtëpi private, jo çelësi i shtëpisë. Hajr inshallah, mos u boni me me kështu, me me fiksime. Spërkateni shtëpinë me ujë të knum, vendosni suren El Bekare në shtëpi edhe stresi zero. Kam një mace dhe kam dëgjuar se thonë se macja mund të shoftë krijesa që syri nuk i shef. Për shembull thonë që macja sheh engjëjt edhe e xhinët. Aman më aman nga i gjeni këto gjëra të bukura më alhamdulillah. Nga i gjejnë vëlla, nga i gjejnë. S'ka ndonjë gjë më vëlla, e zejmë se i pa, e zejmë se nuk i pa. Ç'punë ke ti me këtë pe, me këtë pjesë? Pse duhet me u stresu kot? Qoftë se gjatë përfundimit të marrjes së gusullit, pra larjes së përgjithshme, del pak urinë nga pamundësia për të mbajt, a detyron kjo përsëritjen e gusullit? Jo. Nuk përsëritet gusli, thjesht përsëritet abdesi. Dhe stresit zero. Urdhëro, një nga këto faqet e famshme, nga i gjen këto tituj bombastik, more vëlla, çfarë titujsh, more vëlla, Shi ça thotë aty? A të ka humbur kuptimi i jetës? Ja zgjidhja. Na një mbulesa ime që ka faqja. Të ka humbur kuptimi i jetës? Vendos dorën e djathtë në gjoks dhe thuaj tre herë. O Zot, me pushtetin tënd prish çdo magji, mallkim, mësysh, nuskë, nyje, që kanë lidhur kundër meje dhe familjes time njerëzit. Dërgoja vetëm atyre që i konsideron miq të ngushtë. Me miliona klikime. Edhe thu ti që s'ka budallenj rreth e përqark nesh. Po ka bra se çdo lloj postimi mytet nga klikimet. Nuk ekziston kjo gjëja, nuk ekziston. Të ka humbur kuptimi i jetës, e po më ka humbur kuptimi i kuletës dhe i qepës. Kështu që kujdes, mos u mashtroni nga emrat e faqeve, mos u mashtroni nga emrat e faqeve. Pyetja ime ka të bëjë me njerëz që janë të sëmurë prej migrenës ose dhimbjes së tepërt të kokës. E pashë një lloj shërimi që ishte me shpu veshin disa herë me vënë disa vathë në vesh. Vallë të jetë shkencore kjo gjëja? Unë nuk besoj se është shkencore. Megjithatë, nëse është e vërtetuar shkencërisht, lejohet. Nëse është muhabet e Facebooku, e TikToku, e Instagrami, atëherë larg budallenjve. A lejohet të punosh në një kompani që ka aktivitet në disa fusha, ndër to dhe fusha e basteve, llotari online, nëse ti zgjedh që të punosh në sektorin që nuk merret me menaxhimin e këtyre? Lejohet, përderisa s'përzihesh me haramin, je në rregull. Çfarë t'i themi atij bashkëshorti musliman praktikant që sa vjen nga puna gjithë kohën e kalon në telefon dhe në TikTok ose në filma? Leja punët pa bërë, e kur të vijë ai thotë ku është kjo, ku është, kam qenë në TikTok. Kam qenë tu pa filma gjithë ditën. Pra burri duhet të kuptojë se gruaja ka ardhur për burrë, e do burrë, e do të jetojë me burrë, do të flasi me burrë, do danoç që e trajton si si princeshë e si mretneshë, Momenti që burri kur vjen nga puna i fut i TikTok gjithë natën e YouTube e Instagram, po gruaja ça duhet të bojë? Edhe gruaja kështu të veprojë. Të hapi adresën TikTok, t'i shkruaj. Se të hapi adresën të Instagram dhe t'i shkruaj. Të thotë si je, a je mirë? A u lodhe sot nga puna? A do hajmë darkë? Çfarë mund të themi për shprehjen lek të qelbta? Përgjigjen për këtë e ka thënë Qazim Mulleti. Se tha, ka i naplon për ditë, nuk janë më të qelbta. A kështu ishte shprehja? A 5 franga. A mër tata se 5 franga, pa 5 franga, 5. A mër tata se 5 franga të qelbta, të qelbta për ditë, nuk janë më të qelbta. Në rregull ishte ai. Se 5 franga, 30 ditë, 150 franga. Qazim Mulleti sa për dijeni o vëllezën, pavarësisht se aty u mundun me me ja ul figurën, po ja ngritën figurën. E qitën me namaz, e qitën me abdes, e qitën me shprehje Estagfirullah, Elhamdulillah, La ilaha illallah. Domethënë subhanallah kur komunizmi i bo golin vetes. Me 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 skeçin ose me me atë si quhet komedinë për Qazim Mulletin komunizmi i ka bo gol të madh vetes. Domethënë termat fetar edhe pse ishte viti 80 e sa s'kishin hum akoma. Abdesi, ezoni, estagfirullah, la ilaha illallah, kaurri. Dhe ky tha, kaur, kaur, tha, po s'e ka çu gocën me partizant, estagfirullahi. Si ishte kaur që ishte tamam ai, ishte musliman danaç, s'e kishte çu gocën me partizant në mal. E rëndësishme. Pra ideja është që ideja është që Qazim Mulleti mos ta harrojmë ka qenë besimtar. Ka qenë figurë shumë e veçantë dhe e rrallë. Dhe unë mendoj se një nga treguesit e zgjuarsisë tij është se ai nuk u kthy më në Shqipëri mbasi e morën pushtetin komunistat e kuq. Kjo tregon kthjellësinë e mendimit të tij dhe zgjuarsinë. Ia kanë bërë ofertat e i kanë thonë që atë s'ka gjë. Sepse s'kanë besë. Ai që i ka ai që ka pre në besë Allahun, Zotin, si mund të kesh besë prej tij? Si mund të kesh siguri tek ai? Kështu që Qazim Mulleti, Zoti e mëshiroftë dhe na bashkoftë me të në xhenet, ka qenë danoç Tirone, por që e ka meritu këtë titull. Se shumë vete s'i thonë vetes danoç, ama danoç! Kur ta shoh danoçin ti, s'ka pikë mendje në tru. Ama ai ka qenë danoç danoç. Me namaz, me pesë-gjashtë gjuhë të huja, njeri kompetent, intelektual, me i xhandar e ka majt Tironën. Me Mon Kukaleshin, Allahu e mëshiroftë. Mon Kukaleshi ka qenë me pesë vakte. Dhe njerëzit dhe familjarët e tij i kemi njoft. Dhe një nga nipërit e tij e kemi njoft personalisht. Njerëz me tabon, njerëz të devotshëm, njerëz muslimanë të vërtetë. E rëndësishme thotë, na nxorri nga tema, pasi nuk më duket normale që muslimani tropatet 8 orë në këmbë në punë dhe thotë lekë të qelbta. Hajr inshallah, ato të qelbta janë, po s'ke ça të bësh, s'bohet pa to. Nuk bohet pa to, po. Hajr inshallah. Këto gritjet i thu të qelbta, i thu ja të qelbta, muhabete koti më duken. Para tre viteve kam qenë shtatzënë dhe nuk kam agjëruar asnjë ditë vetëm për shkak të gjendjes shëndetësore. Tani kam vendosur t'i agjëroj këto ditë, po a duhet t'i agjëroj pa ndërprerje? Jo, jo, s'ka lidhje. Mundesh pa ndërprerje, mundesh me ndërprerje, stresi zero. E rëndësishme është që duhet me agjëru këto ditë. A lejohet të përdoret shprehja fat gjatë një mundësie të dhënë? Po, fat domethënë kader. Kaderi i Zotit. Kader nuk ka problem. Nuk ka asnjë lloj problemi. Jam e, tra, jam e martume që 13 vite dhe burri jeton në Gjermani, unë jetoj me prindërit e burrit. I bëj të gjitha punët e shtëpisë, vjehrra sillet shumë keq me mua, më ofendon, mallkon, më fsheh gjërat ushqimore. Po, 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 po. Dhe gjatë gjithë kohës më ngacmon me fjalë. Kur ankohem tek burri më thotë s'kam çka baj. Se e kam nënë, frigohem se i në hak. Atëherë për mendimin tim kjo motra ka dy zgjidhje. Tre zgjidhje. O të duroj, që unë s'do ja këshilloja, pse duhet të vuj, po mund duroj. Një nga alternativat është durimi. Hajr inshallah, duroj. Alternativa e dytë është që të kërkoj të dalin vete. Të kërkoj të dalin vete. Në këto raste i lejohet nuses të kërkoj me dal në vete. Sepse nuk jetohet me kafshë, nëse kjo është e vërtetë. Shekulli 20, e sa jemi tani? 21, apo 22-shi? Shekulli 21, dhe akoma fshihet ushqimi që mos ta hajë nusja? Këtë s'ka libër Guinness që e merr këtë vjerrë. Këtë lloj vjerrë nuk ka libër Guinness që e merr. Dhe çuni thotë kam fri, frigohem se mos i hyn hak nanës. Kjo nënë duhet denoncu, duhet çu në prokurori. Atëherë gjëja e dytë që ka të drejtë është të kërkoj me dalë në vete, o të duroj, O të dalin vete ose e treta është që të flasi me prindërit e saj, me njerëzit e saj të cilët duhet t'i dalin për zot kësaj situate. Të vejnë pikat mbi i, kjo mundësisht ta incizojë këtë gjallesën, Këtë kuçedrën, ta incizojë, kur i ndalon ushqimin, kur e shan, kur e ofendon, kur e mallkon kot, edhe t'i thotë çunit zgjidh, i thotë. O maje, lidhe, ose ta nxorra në rrjetet sociale, ta nxjerr, ta nxorra ke jeta është qejf apo te këto faqet e ke piranjat. Edhe unë s'ta shoh mo derën, po të paktën edhe ty do ta bëj do ta jap hakun. Të shohin njerëzit mostra. Ndoshta vaksina i ka bo këto vjerra kështu. Ka qenë i ka qëllu naj mikrob zombi në vaksinë edhe vjerra është shndërruar në kuçedër. A lejohet zbardhimi i dhëmbëve? Mis buzëqeshja, lejohet. Zbardhoji sa të dush e si të dush. A falen synetet e drekës para xhumasë? Xhumaja nuk ka synet përpara. Ka një mendim se janë katër, hadithi është i dobët, po ka një mendim, po edhe ai mendimi nuk thotë synet dreke, po thotë synetet e xhumasë, po jo synet dreke. Kur falen vetëm namazet me zë, i fal me zë, po ato pa zë, pa zë, po, me zë, me zë, pa zë, pa zë, edhe nëse falesh vetëm. Kur je udhëtar dhe po bashkon namazet bashkë drekë me ikindinë e nëse mbërrin tek orari i namazit që ti e ke falur të dytit a duhet të falësh plot namazin? Pra për shembull është udhëtar, është në Shkodër, s'e ka fal drekën me ikindinë në Shkodër, erdhi në Tiranë në kohën e ikindisë. Si duhet ta fali? Katër drekën, katër ikindinë. A merr gjynah? Pse s'i ka bashku në udhëtim s'merr, sepse e ka lehtësimin derisa kthehet në shtëpi. Pra mund ta fali drekën dhe ikindinë në Shkodër, në Lezhë, në Laç, çfarë është tjetër? Në Fushë-Krujë, deri në Kamëz, pa hy në Kamëz akoma, si quhet në Tapiz, e derisa s'ka hy në Kamëz, derisa s'ka hy në Qafë të Kasharit. A merr gjynah, s'merr gjynah, se i ka lehtësimet e udhëtarit. E nëse futet në Tiranë për shembull, nuk i fal mo dy, sa ç'ishin këto kufijtë, po i fal sa katër. A merr gjynah? S'merr gjynah fare. Kur falem në shpi thotë kërcasin mobiljet e shpisë. Po mund të ketë tenja, mund t'i hajë tenja. Po pse nuk ini jashtë faljes, se jashtë faljes ka zhurmë. Kur njeriu thotë Allahu Ekber qetësi absolute, edhe nihet ajo. A nini tani? Po unë gjatë gjithë kësaj kohe po e gritsha s'e keni ni. Po nga që unë pushova ju e nit. Në rregull. E rëndësishme, nëse është diçka e tillë, vendos suren El Bekare në shtëpi, edhe inshallah taala s'ka më kërcitje. E dini historinë e atij që kishte nxjerrë shtëpinë shitje, dhe shtëpia ishte e vjetër, kërciste kër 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 kër. E ky e kishte lavdru shtëpinë shumë, kur edhe ai me e pa, se gjë, mirë kështu u dukte, po kur nejtën një çik të qetësi, filloi shtëpia të ja bë kër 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 kër. Kër, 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 kër. Tha vlla, tha, ç'është kjo? Tha, o tu përmen Allahun, tha, tu bo tesbih. Mirë, tha, hajt dalim jashtë, bëjmë pazar, tha, s'ta blej shpinë. Tha, pse? Kam frikë, tha, se shpia jote bjerë në sexhde naj dite. Po bjerë shpia në sexhde, Allahu Ekber. Ça të bëj, pra çfarë të bëj ka për qëllim, kur në familjen e burrit ka vetëm padrejtësi. Asnjë gjë mos bëj ç'po dua ty me shpinë e burrit. Ti shih veten tate, familjen tate, burrin tat. Se s'ka ardh zgjidhësja e problemeve të familjes burrit apo mesia shpëtimtare e familjes burrit. Rri në punë tate, në hesap tat. Bëjnë padrejtësi, s'bëjnë padrejtësi, është puna atyne. Po të pyetën ndonjëherë për men, ip men. Po t'u dha rasti me këshillu, këshillo. Stresi zero. E kam një kolege të punës që falet e që po po e shqetëson një gjë. Hmm, e mirëmban veten e kësi gjërash, po ka dyshime nëse i bën thonjtë se ka shumë dëshirë t'i bëjë, po frikësohet se nuk i pranohet namazi. Që e ka mashallah kështu, paska shije. Jo, nuk pranohet as abdesi, as namazi, po boni thonjtë. Kështu që Allah e lehtësoftë. Çfarë të bëjmë me namazin që nuk e kemi falur në të kaluarën? Ka dy op opinione dijetarësh, ka një mendim që thotë duhen përsëriten dal nga dal, dhe mendimi më i saktë është që pendimi për mosfaljen e këtyre namazeve fshin mëkatin e mosfaljes, pra nuk obligohet. Përveç se nëse bëhet fjalë një apo dy namaze që mund t'i kenë ik, neglizhencë etj etj, po jo 30 vjet pa fal namaz, u pendu, S'ka obligim me fal mo namaz. Të kaluarat. Nëse bashkëshorti akuzon bashkëshorten e tij për imoralitet dhe i fut në fund fare një arsyetim, unë mendoj ashtu. Avdall, hajvan. Si mund të thush ti për gruan tate ti ke bo imoralitet se unë mendoj kështu. Kjo fjala ti ke bo imoralitet është shumë e rëndë te Allahu. Është shumë e rëndë në botën tjetër. T'i thush gruas që ti ke bo imoralitet do të thotë se ti e ke haram me jetu me atë grua kafsh. Po nëse gruaja jote ka bo imoralitet, si rri ti me atë? Jo po kështu mendoj unë, po mirë, a mendon kështu? Selam aleikum, aleikum selam. Subhanallah. S'janë, nuk janë. Ndoshta do bohen më vonë, po për momentin nuk kanë arrit pragun, pragun e të quajturit njeri. Vallahi bilahi probleme shumë të mëdha, pasha Allahun. Në seksionin e trurit të mesëm. Çfarë ndodh? Kemi trurin e madh, trurin e vogël, i mesmi që i lidh. Këtyne njerëzve nuk u punon i mesmi. Ka humb passwordi, edhe ke kështu sjelljesh. Pasha Allahun, që s'ka zot tjetër përveç tij. Nuk janë normal këta njerëz. Alhamdulillah. A është e vërtetë që kush e lexon suren El-Wakia çdo natë s'e godet mjerimi dhe varfëria? Nuk ka transmetim të saktë, është hadith i dobët. Nëse falim namaz në shtëpi me familje dhe shokë, por jemi xhemat burra e gra, a lejohet të falemi të gjithë në një dhomë? Lejohet, nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht. Burrat përpara, gratë mbrapa. A lejohet që t'i themi dikujt të keqen unë ty, se më ka thënë se nuk lejohet se i merr të këqijat? Po mirë, kur thotë ai të keqen është punë përgëdhelie, por nuk ka lidhje me i marrë të këqijat me bluetooth, me airdrop. Ej zot i madh. Ej zot. Të ke frikë me thonë llaf vëlla se menjëherë s'lejohet. Faleminderit, estagfirullah. Si i falesh nderit ti? Do të më fal vetëm Allahut. Ej zot i madh. Ej zot i madh, alhamdulillah. S'ka më, duhet me qenë një sab, sabërli i madh, duhet me qenë. A bën të mbash sytë drejt në namaz pasi kam parë imamët në Qabe që lexojnë Kur'an dhe shikojnë Qaben? Bjerë, bjerë. Për ty lejohet kur të bëhesh imam Qabeje. Kur të bëhesh imam Qabe, vallai ty të lejohet me pa Qaben drejt, pasha Allahun. Vetëm bëhu imam Qabeje ti. Po ç'ke punë me imam të Qabës, burrë, imam të Qabës, elhamdulillah. Nuk lejohet me pa drejt, edhe nëse imamët e Qabes shofin drejt. Ne shofim venin e sexhdes, venin e sexhdes. Ka një mendim që e lejon, por më e sakta është që shifet veni i sexhdes. Familjarët e vajzës nuk lejojnë që vajzën që të qëndrojë me këtë djalë sepse kanë dëgjuar për të fjalë të fjalë jo të mira. Faktikisht djali është në rregull me namazin, i thotë gocës që mos shkojë tek ato vendet ku bëhen shirk, i thotë mos të bëjë hajmali dhe këto thonë që ky është fe tjetër. Ja në këto lloj situatash medhhebin Hanefi është për ta puth në ballë edhe mes dy syve edhe në faqe. Kur ka kështu lloj krijesash, zbatohet medhhebi Hanefi. E marto. myftiu, e marto imami edhe prindrit le të vazhdojnë me karamele në gojë. Jetoj në Angli dhe kam punë nga mëngjesi deri në darkë, dy falje i bëj në shtëpi, pra mëngjesin edhe jacinë, ndërsa tre falje i bëj në fugon, sepse me të punoj si delivery. Si si lexohet kjo? Ë? Delivery, delivery, delivery. Si tha njoni tha hoxhë nuk lexohet, nuk është LGBT tha ajo. Se kisha thonë për atë. Chat GPT-n. Kisha thonë LGBT. 74 veta më kanë shkrujt në privat. Hoxhë i nderuar, nuk thuhet LGBT, po thuhet Chat GPT. Thash iku mua e muhabet, iku. E ka morë Facebook, e ka morë. Inshallah se kapin këto të zgjutit. Atëherë kjo u lexojte? Si u lexojte? Delivery. Delivery. Falem fugon, s'ka problem vlla, falem fugon je në rregull, vetëm xhumon mos na e fal në fugon, tjerat falin fugon, po duhet të jesh në kom, jo ul, po në këm, je ok. Ça thot feja për këta apat ku mund të regjistrohen musliman për mu njoftu me çiftin tjetër, me u martu. Aha, çfarë thotë feja islame për këto aplikacionet, ku mund të regjistrohen muslimant dhe muslimanet, që mu njoftu me çift, jo me çiftin, se s'bën mu njoftu me çift, po mu njoftu me dikë tjetër që me kriju çift. Lejohet, s'ka problem. E rëndësishme të jetë hallall. Mos të ketë haram aty drejti, po që hallall, në rregull je. Pyetje e bukur është kjo. Hoxhë po shkruaj në emër të disa motrave besimtare thotë që ndajmë të njëjtin fat. Nga ana ekonomike thotë jemi mirë, elhamdulilah burrat punojnë duke mundësuar duke na mundësuar një jetë goxha komode dhe për këtë nuk kemi ankesa. Bravo, elhamdulilah. Ja ka njerëz mashallah kjo botë. Shi sa bukur thotë. Nga ana ekonomike jemi mirë, elhamdulillah, burrat punojnë duke na mundësuar një jetë goxha komode dhe për këtë s'kemi ankesa. Prit, prit se e ka dardha bishtin mrapa. Problemi qëndron se e kanë keqkuptuar sensin e punës dhe nuk njohin kufi ngopje. Ndërkaq ne jemi të tejngopura dhe nuk kemi nevojë për më shumë të mira materiale apo fizike. Po i rrisim fëmijët vetë me shumë sakrifica sikur të jemi nëna të vetme pa burra. Këtej nga perëndimi i thonë single moms dhe kjo gjë s'na pëlqen fare. Punojnë gjithë gjatë gjithë kohës pa nevojë për të punuar kaq tepër dhe kaq shumë. Tani për ta riformuluar pyetjen, a po kërkojmë ne gratë diçka absurde? Apo janë ata duke na hyrë neve në hak me këtë lloj sjellje, që na harrojnë? Saktë. Vallai bilai pasha Allahun pyetje me vend, shqetësim me vend edhe perlë. Zoti ju dhëntë shnet o motër, unë e mbështes ankesën tuaj, keni plotësisht të drejtë. Ne burrat ka shumë herë raste që ja fusim kot. Dhe një nga rastet që ne burrat ja fusim kot është ky rasti këtu. Valla, burra, gruaja ka nevojë për burrë, ke shtëpia ka nevojë fëmija për babën, detyrat me i bo bashkë, me lëviz bashkë, me dal bashkë, me shku bashkë, me ardh bashkë. Ba, ba, duhet të jetë në shtëpi. Një po thotë baba se do të bëjmë edhe këtë, do të bëjmë edhe atë se do të marrim edhe atë se do të marrim edhe atë. Or nuk kemi nevojë, më okay, alhamdulillah. Kështu që perlë, kjo ka qenë perla e kësaj nate, Zoti i bekoftë këto motra që me të vërtetë e shohin jetën bashkëshortore si ortakëri dhe jo diçka që punon gjithsecili në vete edhe shihna mas 5-6 muajsh ndonjëherë. A lejohet të punoj si shef kuzhine në një restorant që shërbehet dhe alkooli, por pjesa e kuzhinës nuk ka alkool as mish derri? Rregull jeti. A pjesa tjetër le të bëjë çfarë det. Djali është 5 vjet e unë e kam ushqyer me gji rregullisht deri në moshën 2 vjeçare. Pas moshës 2 vjeçare disa herë ka kërkuar të pijë, disa herë jo. Kam dëgjuar se nëse ia ndal gjidhënien e pastaj ia jap prap qoftë edhe ndonjëherë të vetme, djali do të ketë sysh, pra do të ketë syrin e rëndë, këdo që e sheh e ha mësysh. Prralla, prralla, s'janë të vërteta hiç. Si jemi me kohën? Mbrëm pa dashje e mbyta një mace, ishte fshehur poshtë makinës, po jam shumë e mërzitur për atë që ndodhi. Stresi zero. S'e ke bo me dashje. Hajër inshallah. Kam një motër e cila është në moshën X, qysh sa unë jam martuar asaj vetëm i bijnë flokët, madje ndonjëherë edhe pulla pulla. Dermatologu, tricologu, që është më i mirë këtu në Itali nuk kanë dhënë zgjidhje. Unë mendoj që duhet me i bo naj knim, përderisa nuk ka zgjidhje nga ana mjekësore, klinikale, shkencore, duhet me e knu se mund të jetë bërë naj magji kur je martu ti edhe mund t'i kenë bo naj gjo kësaj fëmisë shkretë, kështu që duhet me e knu ke naj hoxhë, duhet me e knu patjetër. Burri ka bo të gjitha kontrollet dhe analizat i dalin krejt mirë, ka një siklet në trup që rrin vetëm smur, ka dhimbje barku pin bar pin barna pa pushim dhe nuk i ndalet dhimbja mjekësia nuk i thotë asgjë. Rukje, rukje, knojeni. Knojeni se kjo është e qartë, kjo është e qartë fare. Nëse një produkt ka 0,04% alkool, a është hallall? Hallall është. Hallall është, nuk ka dehje prej këtij lloj produkti. A është i saktë ky hadithi? Yes. Kapi. Resulullahi sallallahu alejhi ve sellem thotë, Merruni me tregti se në të janë nëntë nga dhjetë pjesët e rrizkut. Jo, nuk është i saktë. Pyete pak Hoxhë Ahmedin, a duhet me marr taharet para se me marr abdes? Ja, po e pyesim tani. Taharet ça do të thotë me u la nga poshtë para se me marr abdes? Nëse është e nevojshme, po. Ama në qoftë se s'është e nevojshme, pse duhet me u la nga poshtë, në rregull je. Jam e martuar por jetoj në shtëpi në vete, por kur shkoj tek vjerra dhe du mu la mbasdite më thotë vjerra mos u laj tani pa ra dielli. Po mos u laj ke vjerra, mirë e ka vjerra. Lau ke shtëpia jote. Në rregull është vjerra. Bo ç'e bo ti me burrin tat shko lahesh ke vjerra. Kështu që lau ke shpia jote, ka drejt vjerra, po s'ka lidhje sa o keq, ky muhabet, e s'ka tersllik. Po, vjerra ka i farë drejte. Fetarisht nuk përbën asnjë lloj problemi që me u la para dielli ose masi ka ra dielli. Por, i zoti. Ej, të mua të forta, muhabet, vetëm shqiptarët kanë kështu muhabetesh. I thot vjerra nuses mos u laj para dielli. Po ç'të duhet me të faltë Allahu? Ka ra dielli, është shtri dielli. E ka zonë gjumi dielli. Po leje me të lahet e shkreta. Po edhe kjo mo, shko rri gjithë ditën në shtëpi të vet, kurse për t'u la shko m'u la ke vjerra. Ej, zoti madh. Elhamdulillah. Kam dëgjuar se nuk kur bën dua, duhet patjetër të bësh salavate mbi pejgamberin sa sem përndryshe nuk pranohet duaja. Pra ajo rrin ajër derisa të bësh salavate. Tani kjo ideja e çume salavatës, salavate kur bën dua nuk është kjo rregull e përhershme, por kur njeriu ndalet për të bërë dua për diçka hall, siklet, vështirësi, e do me bo dua për diçka, Prej edukatës së duasë është të çojë salavat mbi Pejgamberin alejhi salatu selam. Po jo që po s'bone salavat pra nuk ekziston. Kjo gjëja si rregull po është hadith, është hadithi, po nuk duhet nuk duhet keqkuptuar. Për shembull, je në sexhde ti për shembull. Do të çosh salavat Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka po pse ç'do me thonë o Zot më fal. Pra ti harxhon një minutë kohë. Xhematit i bjer të fik, po që imam ti se do të bësh dua për shembull. Po duaja s'pranohet pa salavat. Por ta shohësh xhematin me gunga nga balli, prej sexhdes gjatë. Kështu që nuk ekziston kjo gjëja. Hadithi është i saktë, po nuk nënkupton sa herë bën dua. O vëlla ti do thosh, o Zot më fal. Jo, do thosh Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin kama sallaita ala. Pastaj o, o Allah më fal. Vet pejgamberi sa s'ka bë kështu. Vet pejgamberi sa selam nuk ka bë kështu. Nuk ka transmetim të saktë që pejgamberi sa selam sa herë bonte dua bonte salavat. Sallallahu alaihi wasallam. Ka shumë transmetime të sakta që pejgamberi sa selam ka bë dua pa çu salavat. Kështu që domethënë varja e gjithë gjës tek një hadith është problem shumë i madh. Kam djalin një vjeç e gjys dhe po ngrihet me ec avash avash. Vjehrra thotë që duhet t'ia presim frikën. Një lloj adeti që u bënte ditën e diel, po unë kam parë diku rastësisht kur një hoxhë thoshte se nuk është mirë. Tani unë nuk kam ni ndonjëherë për këtë prerjen e frikës. Se kështu duhet me i fut shumë njerëz ke ky seksioni i prerjes frikës. I myti frika njerëzit. Kështu që nëse ekziston diçka shkencore që pret frikat e njerëzve vallai do ta mirëprishim. Do të hapim një kështu klinikë, klinika e prerjes së frikës. Jam i sigurt që do të kemi ai 1.300.000 klientë. Do ta kemi 24 orë full klinikën. Kështu që unë nuk di gjë të ekzistojë kjo gjëja fetarisht apo klinikisht apo mjekësisht, po duket më shumë prralla, prralla pleqsh e plakash. Vaginale dhe namazi, a mund të falet femra kur përdor ilaçe që depërtojnë apo duhet për shembull çdo herë të marri gusël? Jo më asnjë gjë fare hiç. As gusël as abdes. Këto lloj ilaçesh nuk prishin abdesin, as nuk e obligojnë abdesin, as nuk e prishin guslin dhe as nuk e obligojnë guslin. Stresi zero.